Pas fitores me Andorën, përfaqësuesja e Shqipërisë luan këtë të diel ndeshjen e dytë në rrugëtimin Qatar 2022, këtë herë përballë gigantëve të Anglisë. Ndonëse diferencat janë të mëdha, trajneri Edi Rea tha se ka punuar me skuadrën për të mbajtur tensionin, dhe pse jo për të shpresuar për një rezultat pozitiv. Sigurisht që motivimi në këtë ndeshje është shumë i madh. Përballë kemi një nga skuadrat më të forta në Europë. Nuk është çështje motivimi, por emocioni. Duhet të jemi të kujdesshëm në aspektin psikologjik. Anglia ka lojtarë shumë të mirë përpara, të shpejt. Duhet të përgatitemi mirë për të mos ju lënë shumë hapësira. Shpresojmë që të bëjmë mirë në këtë ndeshje. Marashkumbulla është mungesa e vetme në skuadër. Megjithatë, tekniku italian dhe për këtë e ka një zgjidhje. Ne kemi zgjedhje të tjera. Përveç Kumbullës kemi Gjimshitin, Ismailin dhe Veselin, i cili ka luajtur në qendër edhe tek Salernitana. Mendoj se në qendër do të aktivizohet Gjimshiti për mënyrën se si luan. Besoj se mund ta neutralizoj Kane-in. Në prag të sfidës foli dhe kapiteni Etrit Berisha, i cili tha se skuadra do të provojë me të gjitha forcat për të marrë një rezultat pozitiv. Siguria, Anglia është një ekip jashtëzakonisht i fortë dhe po se nëse mirën lejtarë që ka, me siguri janë gjithë lejtarë që kanë potencial për të kriju shumë raste dhe për të fiturë ndeshët. Mirë po, me siguri ne dim rëndësinë e kësaj ndeshe dhe kualitetet e tyre sidomos. Dhe do mundohemi që të përgatitet kjo ndeshe sa ma mirë që është e mundshme. Ndeshja Shqipëri-Anglia e vlefshme për eliminatorët e botërorit Qatar 2022 do të luhet këtë të diel në stadiumin kombëtar Air Albania në orën 18:00.